Se të vini qumë është të këtë? Është i shëndetshëm, s'kam pse e zjej dhe i ruan të gjitha vlerat ushqyese pa konservues. Është zgjidhja perfekte për familjen time. Është i shijshëm! Se e vini këtë qumësht? Qëndroni freskët për 4 muaj pa u futur në frigorifer, nëse është i mbyllur, ja vlen apo jo. Përse blini qumësht të këtë? Se është i shëndetshëm, i ushqyeshëm dhe nuk përmban bakterie. Kjo është shumë e rëndësishme për një patent. Qumshti UHT, zgjedhja e duhur, e shëndetshme dhe e përshtatshme.